Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit, në vendin tonë janë kryer 864 testime për vlerësimin e infektimit nga virusi SARS-CoV-2 dhe 152 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Sqarojmë se në testimet përfshihen testimet në strukturat publike dhe rastet për konfirmim diagnoze që rezultojnë të dyshuara ose pozitive në strukturat jo publike të licensuara. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si vijon: 73 raste në Tiranë, 19 raste në Korçë, 9 raste në Beratë, 8 raste në Durrës, 7 raste në Kukës, 6 raste në Lezhë, 5 raste në Shkodër, nga 3 raste në Elbasan, Kavaj dhe 2 raste në Kruj, Vlorë, Kamës, Mat, Gjirokastër, Klos, nga 1 rast në Fier, Lushnjë, Rogozhin, Vaudejës, Gramsh, Kuçov dhe Maliq. Në 24 orët e fundit janë shëruar 110 qytetarë, duke e çuar numrin e të shëruarve në 4096 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht, në Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 137 pacientë të konfirmuar me COVID-19, 24 janë në terapi intensive, nga të cilët 7 pacientë janë të intubuar. Ju informojmë se në të dy spitalet COVID janë gjithashtu duke marrë shërbim të specializuar edhe 28 qytetarë, të cilët kanë qënë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë të negativizuar, por po vijojnë të marrin trajtim spitalor për pasojat e sëmundjes. Ndërsa vijojnë të trajtohen edhe pacientë të dyshuar për COVID-19 si pas protokolleve përkatëse. Pavarësisht përpjekjeve të mjekve, fatkeqësisht, në të dy spitalet COVID nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen dy pacientë, një 61 vjeçar nga Korça dhe një 83 vjeçar nga Mirdita, me sëmundje bashkëshoqëruese. I shprehim ngushëllimet familjarëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën thirrje qytetarëve që të mos ulin vigjilencën për asnjë moment, të ruajmë distancimin fizik, të vendosim maskën detyrimisht në ambientet e mbyllura dhe kudo ku nuk ruhet distanca, të kujdesen për higjienën personale. Bizneset dhe institucionet publike duhet të zbatojnë me përpikmëri protokollet e miratuara të sigurisë për të ruajtur shëndetin e qytetarëve. Në rast se dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19 dhe keni shenja të sëmundjes, telefononi me njëherë urgjencën kombëtare në numrin 127 ose në linjën e gjelbër falas 0800 20 20 për të lidhur me mjekun tuaj të familjes.